30 para burgim i janë caktuar policit me inicialet GD, i cili dyshohet për posedim dhe shpërndarje të pa autorizuar të narkotikve. Për posedim të narkotikve, para burgim u është caktuar edhe personave me inicialet SH dhe AH, ndërsa në Arati ndodhet një i dyshuar tjetër EA. Si pas prokuroris, policit e para burgosur i janë gjetur afer 5 kg e gjysmë narkotik të lojt marihuan gjatë kontrolit të veturës nga kolegët e ti. Avokati policit të dyshuar Nik Shala tha për kallzo.com se i mbrojturi i ti ka mohuar pretendimet e prokuroris, ndërsa tha se do t'i drejtohet me ankesë gjykatës së apelit. Klienti im edhe në procedurën paraprake në polici, ku kam asistuar si mbrojtës i ti, edhe sot në seancën dëgjimore, lidhur me kërkesën e prokurorit të shtetit për caktimin e masës e paraburgimit, i njëti në mënyrë kategorike e ka mohuar veprën penale për të cilën dyshohet. Masën e paraburgimit e kemi kundërshtuar për 3 baza, për arsye se prokurori ka kërkuar caktimin e masës e paraburgimit kinë se ekziston rreziki i ikjes, ndërsa nga shkresat e lëndës nuk rrezikon se ka arsye të ikjes, për arsye se klientit tim i dihet vendbanimi, i dihet identiteti, andaj nuk ekziston asnjë arsye i ikjes. Kundër aktvendimit mbi caktimin e masës së paraburgimit brenda afatit ligjor do të ushtrojë ankesë në gjykatën e apelit.